Jetesë tash bashkëshortore, ka me pas shumë ma t'lehtë me funksionu. Pa tjetër. Dhe e përmende pak më herët që je bo nervoz se të është dasht me lutë. Ku po jeton? Bile këtë pak të në ka pas shumë letë. Po, hajde, sa letë. Mu vi kej nati se veç kjo s'pranoj ke, unë po. Vajza tjera, kush kësha me vallzu krejt, sytë e unë, kjo dhe ke unë e ju, amo gjelozoj ke. Po tash. Kur hishmi me vallzu me një festival tjetër, krejt shoqnit kulturore, unë tash me turli vajze, mbi ke me u ka për dore me vallzu, kjo prej fundit atje vi ke të vrapu edhe ma kap ke dorën mu, dhe ke jo ti me vallzu me këta. Po dhe ti s'po don, ama apet të ke unë e rri këto. Po. Edhe nuk më like, do me thonë kjo e ka dasht, po prit ke me. Hajde. O konë edhe ky moment, po kë e ka bo, kë e ka bo me qëllim, se për shembull, edhe nuk më të më kap me valltar tjerë, më bashkë, valltar jemi, kur Po, të po, është me po, lujtë bashkë, po. ama jo, te one, e te one ka. Po shumë mirë, se këto janë ato momentet kur ndoshta nuk gjen njeriu formë tjetër komunikimi dhe në bazë të këtyre situatave, këtyre shprehjeve, i bie që Me të tregu që, okej, a jetë pa që unë jam gati, veç këtu jam. Kjo është me tregu që ja këtu jam edhe merre hapin se një farë forme dritë e gjelbërt po, për të vazhdu tutje. Si e priti rrethi shoqnor, valltarët tjerë, ata që ju njohin? Ata janë kanë në shok, përveç një 3-4 vetave që e kanë ditë se kemi pas atë farë shoqnin e përbashkët, edhe shoku i ti i ngusht, shoqja jeme e ngusht, i përshëndes me shumë Ridi edhe Dona. Po. Ata janë kanë kryesor që i kanë ditë problemet e Endritit, problemet e Elionës, kush çka tha, pse ma boni, qysh ma boni. Ata e kanë prit. Problematika shoqërore të përditshme që po, ne përballemi çdo ditë. Ata e kanë ditë, po rrethi tjetër, jo, se jemi tregu se jemi kanë shok edhe faktikisht e kom pas si shok, po me kohën, do më thonë, ka ardhë të ndryshu gjendja, ka pas rast edhe prej tjerëve që kanë thonë, a je bashkë me Endritina, nuk disha çka me i thonë, okej, jam në proces e sipër, po jo bash në atë nivelin që jo po, okej. Jo bash bash. Edhe pse 70% tash kanë dyshu që jemi bashkë, në bazë vallës që na kanë pa. Se gjithmonë kemi qenë bashkë, si në vallëzim, si në çdo valle që kemi po, vallëzu, na kemi qenë dyshja e parë. Energjia vrehet edhe po. ndjehet nga të tjerët. Ndoshta edhe ju të mos e pranoni, të tjerët mund ta shohin, mund ta ndjejnë. Tjerët e kanë parë, publiku shumë e një qytetari ose me festival që jemi taku, më kanë thonë, ti mundesh mos me pranu, mundesh mos me e tregu, po na jemi të e po që ju dy jeni bashkë, se çdo moment me juve, do më thonë, kudo që të shoh ty është edhe kjo, kudo që është kjo je edhe ti, po. Ti mundesh mos me pranu, me bo mediatike, ose me marrë vesh tjerë, ama kjo është e vërteta, edhe herë do kur ka me donë shesh, dhe me të vërtet, dul që ashtu, po na nuk e pranajshmi. Tani, është e vështirë të ndani, po themi, të njëjtin profesion, edhe pse e kuptoj shumë mirë që me profesione reale keni edhe të tjera profesione, po. Elionën në këtë rast e kemi gazetare, ndërsa Endritin e kemi polic. Dhe normalisht, sado të ndryshme që janë, e ndani edhe këtë pjesën e vallëzimit që është e përbashkët. Tani, si ndryshon loja kur bëheni çift në këtë aspekt? Okej, kur jemi në vallëzim, jo nuk kemi xhelozi. Në vallëzim. Në vallëzim. Nuk kemi xhelozi se faktikisht po bëj hajgare se nuk kemi as në profesionet që i kemi tash se po. Kemi ditë prej kohës që kjo është polic, unë jam gazetare, ky ka polic, police faktikisht ka ndrime natën, po. Ditën, unë kam punë me kamermana, me producenta, me producente, do më thonë, është profesion që ki bashkëpunim me njerëz, me femna, me burra. Çdo profesion, a?